Shqipëria U15 ka zhvilluar edhe ndeshjen e dytë miqësore ndaj Kosovës U15. Takimi luajtur në Kukës Arena përfundoi në barazim 2-2. Një ndeshje shumë e bukur dhe me raste plot, teksa golat për kryqëzit i shënuan Matija Gjemajli dhe Haxhi Rena. Ndeshja nisi shumë mirë për Shqipërinë që gjeti rrugën e rritës që në minutën e 21 të pjesës së parë ishte Matija Gjemajli ai që zhbllokoi takimin, ndërsa 2 minuta më vonë kryqëzit gjetën sërish rrugën e rritës me Haxhi Renën. Reagimi i Kosovës ishte më njëhershëm dhe Dardanët ngushtuan rezultatin në minutën e 34 me Enes Planën. Pjesa e parë u mbyll 2-1 për Shqipërinë. Në fraksionin e dytë, sërish Kosova gjeti rrugën e rrjetës në minutën e 58 me Enes Planën. Gjatë pjesës së dytë, të dy trajnerët kryen disa zënësime në fush, duke dhënë mundësi thuajse të gjithë lojtarëve të tregojnë cilësitë e tyre në fush, por në fund ndeshja përfundoi 2-2. Për gola shënuesin e Kosovës Enes Plana, i cili e gjeti 2 herë rrugën e rrjetës së kuqizime, kjo ndeshje ishte shumë e rëndësishme. Shumë e mirë kjo loja, që nxerra barazimin që 1-0 bën 1-1. Tani e vazhduam lojën shumë mirë, edhe ndjem shumë mirë. Të njëjtin vlerësim kanë edhe 2 gola shënuesit e kombëtarës shqiptare, Matija Gjemajli dhe Haxhi Rena. Ndjem shumë mirë. Jam i kënaqur, mund dhe të fitonim ndeshjen, kur ishim 2-0, edhe pastaj na bërën 1 gol, ata e ngritën nivelin, ne ndaluam pak, edhe na bërën edhe të dytin. Ishte faktikisht gol i tretë në kombëtare, ndihem shumë i lumtur. Enes Plana është angazhuar prej kohësh me futboll dhe sigurisht është një start i mirë për të. Kam luajt në FC Kosovarin, halo luaj, edhe jam zhjedhë në kombëtarën e Kosovës, edhe jam shumë i kënaqur. Lojën e parë kam pasur shumë emocion, e lojën e dytë u ndjeja shumë mirë tani, edhe vazhdova të luaj lojën time. Matija është bërë pjesë e kombëtarës pas performancës në njërin prej ekipeve të Italisë, atje ku ka lindur e jeton, ndërsa Haxhiu pjesë e besës së Kavajës. Që nga fillimi që jemi përzgjedh, deri tash nuk kam dorë. Jetoj në Rom, po luaj në Frozinone. Edhe bete gjithmonë çdo ditë në Frozinone. Unë luaj në Kavaj, me besën e Kavajës, tek U16-a. Në 20 maj e kanë dërguar një fletë Frozinone ku luaj unë, edhe i kanë thënë. Ju jetoni në Rom, ku luani? Ndjehen krenarë me fanellën e kombëtarës, se sigurisht e vlerësojnë shumë atë. Ja, kur bëra gol e putha, si. Krenarë. Edhe kur bëra gol e putha. Kjo ishte edhe miqësoria e dytë e kombëtarës U15 me Kosovën U15. Këto teste miqësore i shërben stafi teknik U15 për të vëzhguar e testuar nga afër lojtarët e grumbulluar.